Me emër të Allahut, mëshirues dhe përdlimtar i madh. O njerëz, duajuni dënimit Zotit tuaj. Me të vërtetë, dridha e ditës së Kiametit është ngjarje e madhe. Atë ditë kur do ta shihni atë, çdo mendesh e grua që është duke i dhënë gjë fëmijës, do të shkujdeset ndaj tij, do ta flak atë dhe çdo grua shaqsen do ta hedh frytin e vet prej barkut dhe do t'i shoh njerëzit si të dehur ata nuk janë të dehur, por dënimi i Perëndisë është i ashpër. Ka disa njerëz që polemizojnë për Perëndin, pa kurfar dijenje dhe ndjekin rrugën e çdo djalli i rebel. E është caktuar për të djallin, se ai që e bën mikat djallin, e shmang nga rruga e drejtë atë, e sjell atë në animin e zjarrit. O njerëz, nëse ju dyshoni në ringjalljen pas vdekjes, dini se na ju kemi krijuar juve prej dhut Ademin, pastaj prej pikës e farës, spermës, pastaj prej droçkave të gjakut, pastaj prej copëzës mishit të embrionit me formë të plot ose jo të plot, për t'ju treguar juve fuqinë tonë. Dhe na e mbojmë në mitër atë që duam deri në kohën e caktuar. Andaj, ju nxjerrim juve si fëmijë, e pas kësaj do të arrini ju fuqimet e mëdha. Disa nga ju vdesin e disa ngelen deri në kufirin me të ulët e jetës, që mos di asgjë nga ajo që ka ditur më parë. Dhe ti e shet tokën e thatë e ku ne lëshojmë ujin të rishurat në të, ajo lëkundët dhe gufon dhe mbi rriten gjithfarë lloj bimësh të mrekullueshme. Me që Perëndia ekziston, dhe ai është i pushtetshëm për të ngjallë të vdekurit, dhe ai është i plotfuqishëm për çdo gjë. Dhe, nga se, me të vërtetë, dita e Kiametit do të vijë. Për të, s'ka dyshim dhe që, në të vërtetë, Perëndia do t'i ringjallë ata që janë në varre. Ka disa njerëz që polemizojnë për Perëndin pa kurfar dijenje dhe pa kurfar baze dhe pa libër të shenjtë, duke e shtrembëruar kokën që të shmangen nga rruga e Perëndisë. Ai në këtë botë ka poshtërim, e ne, në ditën e Kiametit do t'i japim atij që të shijojë dënimin e flaks. Kjo është nga se kësaj i kanë prirë duart tuaja dhe se Perëndia, në të vërtetë, nuk është i padrejtë ndaj robërve të tij. Dhe ka njerëz që adhurojnë Perëndin sipas zavërdisë e interesit, që nëse përcjell fati, ai shqetësohet, e nëse goditet fatkeqësia, ai kthehet në mojë, e kështu e humb këtë botë dhe tjetrën. Kjo, në të vërtetë, është humbje e qartë. Të atillët i luten, pos Perëndisë, edhe atyreve, të cilët nuk mund t'u sjellin ndonjë dëm, e as nuk mund t'u sjellin ndonjë dobi. Kjo, me të vërtetë, është devijim i madh. Të atillët i luten asaj, dëmi se cilës është më i afërt se dobia. Sa ndihmës i keq që është ai, e sa njerëz të keqinj janë adhuruesit e tyre. Me të vërtetë, Perëndia i shpëj ata që besojnë dhe punojnë veprat e mira në kopshtije, nëpër të cilat rrjedhin lumen. Me të vërtetë, Perëndia punon çka të dojë. Kush mendon se Perëndia nuk do të ndihmojë Muhamedit në këtë botë dhe në botën tjetër, le të përgatit një litar lart në tavan të shtëpisë për t'u varë dhe le të mendon a ja largon veprimi i tij dhërimin për atë vërtetë të Perëndisë ndaj profetit. Dhe kështu na ja kemi shpallur atij argumentet e qarta Kur'anit dhe Perëndia, me të vërtetë e udhëzon në rrugë të drejtë këtë doj. Me të vërtetë, ata që kanë besuar dhe hebrejt, sabinët, të krishterët, me gjust adhuruesit e zjarrit dhe ata që i bëjnë shok atij, do t'i gjykojë drejt Perëndia në mes tyre në ditën e Kiametit. Me të vërtetë, Perëndia është dëshmitar për çdo gjë. A nuk po shiti se, me të vërtetë, Perëndisë i bëjnë sejdë ata që gjenden në qiell dhe ata që gjenden në tokë, edhe dielli edhe hëna, edhe yjet, edhe malet, edhe drumt, edhe shtazët dhe shumë nga njerëzit, por shumë njerëz meritojnë dënimin. Këta po shtroj Perëndia, ata s'kush nuk mund ta bëjë të nderuar. Perëndia, me të vërtetë, punon çka të dojë. Këto dy tabore kundërshtarësh grindën për Zotin e tyre. Ata që nuk kanë besuar, kanë rroba të prera prej zjarrit, e nëpër kokat e tyre do të hedhet ujë i vluar. Do të shkrihen me të atë ujë vërpolit organet e brendshme dhe lëkura, dhe për ta kanë gjik prej e kuri. Sa herë që përpiqen të dalin nga ai zjarri, për shkak të brengosjes, do të kthehen të duke i rrahur me kamxhik dhe u thuhet atyre, shijoni dënimin me djegje të tmeshme. Me të vërtetë, Perëndia i shpëj ata që besojnë dhe punojnë veprat e mira në kopshtije, nëpër të cilat rrjedhin lumen. Ata do të stolisen me byllëzyrë të artë dhe ingji, e rrobat e tyre në të xhenet do të jenë prej mendashi. Ata janë udhëzuar në këtë jetë ka fjala e mirë dhe janë udhëzuar në rrugën e falënderuesit Perëndisë. Me të vërtetë, ata që nuk besojnë dhe pengojnë njerëzit nga rruga e Perëndisë dhe mesxhidi, Haramit, të cilën e kemi bërë të njëjtë për të gjithë njerëzit, si për vendasin ashtu edhe për atë që vjen nga tjetër vend vizitori, e kush synon të bëjnë të ndonjë shmangje me të keqe, na do t'i japim të shijojë dënimin e dëmshëm. Kujtoje o Muhamedi, ku na i patëm përgatitur Ibrahimit vendin e faltorës duke i thënë, mos më përshkruaj mua shok asgjë, dhe pastroje shtëpinë time për ata që e vizitojnë, që rrinë aty dhe që bëjnë namaz. Dhe ftoj njerëzit në haxhillëk, do të vinë ata aty, në këmbë dhe duke shaluar në çfarë do deve, duke ardhur prej të gjitha viseve të largët.
që të prezantojnë në dobitë e tyre dhe të përmendin emrin e Perëndisë në ditët e njohura të thërjes së Qurbanit, të shtazëve me të cilat i ka furnizuar ai. Ani nga ato mishin dhe ushqenin nevojtarin e varfër. Pastaj, le të heqin të cilat nga trupi i tyre dhe le të kryejnë zotimet e tyre dhe le të vizitojnë le të sillen rreth rrotull faltorës së lashtë të nderuar. Këto janë dispozitat. Kush respekton dispozitat e Perëndisë, kjo është më mirë për të, te Zoti i tij, e juve u janë lejuar ngrënia e kafshëve, përpos që u janë thënë juve se janë të ndaluara. Andaj largoheni prej ndotësisë së idhurë dhe largoheni prej fjalëve të rreshme. Duke ju përulur Perëndisë e duke mos i bërë asgjë shok atij. Kush i bën shok Perëndisë, ai ngjan atij që bjen nga qielli e që e rrëmbën zogu ose që stuhia e erës e ka hedhur në vendet e largëta. Po, kështu është kjo. Kush respekton dispozitat e Perëndisë Qurbanin, ky respektim është prej zemrave të tyre që i druajnë Perëndisë. Ju keni nga ato kafshë dobi deri në kohë të caktuar, pastaj vendi i tyre i thërjes është e faltoria e lashtë. Për çdo popull fetar, na kemi caktuar vend të thërjes së Qurbanit, që të përmendin emrin e Perëndisë kur thërin kafshën, të cilën mua ka dhuruar ai. Zoti juaj është një Zot, dhe atij përulluni behuni musliman dhe seari qoj të përullurit. Ata, zemrat e të cilëve, kur përmendet Perëndia friksohen, dhe seari qoj të durueshmit në çdo veprim që i godasin ata, dhe ata që bëjnë namaz dhe që ndajnë nga ajo, me çka i kemi furnizuar ne, ata. Dhe thërjen e deve se kemi bërë për ju njërën nga dispozitat e Perëndisë, dhe ju keni dobin nga ato, andaj, përmendeni emrin e Perëndisë mbi ato gjatë thërjes, duke u radhitur në këmbë, e kur të bjen në tokë pasi ti thëni, ani nga to, dhe ushqeni edhe atë që nuk lyp, edhe atë që lyp, kështu i menëshruar në ato për ju, për të bërë ju falendërues. Te Perëndia nuk arin as mishi i tyre as gjaku i tyre, por te ai arin vepra e mirë, e bërë nga ju, kështu ai, u ka nështruar juve ato për ta madhruar ju Perëndin, që ju ka udhëzuar në rrugën e drejtë. Dhe si ariqoi bamirësit. Perëndia, me të vërtet, i mbron ata që binqën besojnë, Perëndia nuk don asnjë tradhtar, mohës. U lejohet lufta atyre që janë të sulmuar, nga se ju është bërë zullum atyre, dhe Perëndia, me të vërtet, është i fuqishëm që t'u ndihmojë. Atyre që janë dëbuar nga vatra e tyre padrejtësisht, vetëm për shkak se thanë, Zoti ynë është Perëndia. Dhe, sikur Perëndia të mos prapësonte të keqen nga një pjesë e njerëzve, nga pjesa tjetër, do të shkatëroheshin manastiret faltoret e vogla, kishat, sinagogët dhe xhamit, në të cilat përmendet shumë emri i Perëndisë. Me të vërtetë, Perëndia e ndihmon atë, i cili ndihmon atë fenë islame. Perëndia, me të vërtetë, është i fortë dhe i fuqishëm u jep pushtet e fuqi. Atyre, të cilëve, nëse u japin pushtet në tokë, kryejnë namazin, japin zakatin, udhërojnë për të mirë, e ndalojnë atë që është e mbrapsht. Dhe, te Perëndia është fundi i çdo gjëje. Nëse ata ty të konsiderojnë për gënjeshtar, madje edhe para te i kanë quajtur gënjeshtar pejgamberët e vet, populli i Nuhut, edhe Adi, edhe Thamudi, dhe populli i Ibrahimit dhe populli i Lutit, dhe banorët e Medjenit, dhe Musa i është konsideruar për gënjeshtar, dhe unë kam dhënë afat mohuesve, pastaj i kam dënuar ata, dhe çfarë ka qenë dënimi ynë. Sa vëmpanime i kemi shkatëruar ne, banorët e të cilëve ishin mëkatar, dhe mbi kulmet e tyre u vërzuan murët, dhe sapo se mbeten të braktisura, dhe sapo allatet e larta të shkretruara. Vallë, a nuk kanë votuar ata në përbote të kenë zemra me të cilat të kuptojnë dhe veshët të dëgjojnë? Me të vërtet, nuk i kanë sytë e verbër në këto gjëra, por bu janë të verbëra zemrat e tyre që i kanë në krahoror. Dhe, ata të nxisin ty që t'ju vi tyre dënimi, e Perëndia kursesi nuk e thën premtimin e vet. Me të vërtetë, një ditë te Zoti yt është sa 1000 vjet sipas numërimit tuaj në këtë jetë. Sa vendbanime, të cilave u kam shtyr unë dënimin duke qenë ata zullumqar, e prapse prap i kam dënuar. Tek unë kthehet çdo gjë. Thuaj o Muhamedi, o njerëz, unë jam për ju vetëm paralajmërues i qartë. Ata që besojnë dhe bëjnë veprat e mira për ta ka falje dhe dhunti fisnike. E ata që përpiqen t'i mohojnë argumentet tona, duke supozuar se nuk do të mund t'i dënojmë, janë banorë të xhehenemit. Dhe ne nuk kemi dërguar para teje, asnjë të dërguar, e asnjë pejgamber, që kur dëshironte ai dërguari, djalli të mos e të ndonjë parashikim në dëshirën e tij. E Perëndia largonte atë që e hetë djalli, e pastaj i forconte argumentet e veta. Perëndia është i plotëdijshëm dhe i gjithdijshëm. Perëndia don të bëj atë që e hedh djalli, spro për ata, zemrat e të cilëve janë të semura dhe për ata, zemrat e të cilëve janë të egra. Me të vërtetë, zullumçarët janë në përçarje të madhe, dhe Perëndia don që të dinë ata, të cilëve u është dhënë dienia, se ai Kurani është e vërteta nga Zoti yt, e që ta besojnë atë dhe që zemrat e tyre të priren në të. Me të vërtetë, Perëndia i udhëzon besimtarët në rrugën e drejtë. Ata që mohojnë, vazhdojnë të dyshojnë te Kurani, derisa të mos u arrijë atyre çasti i papritur vdekja, ose derisa të mos arrijë dënimi i tyre në ditën e fundit.
i tërë pushteti atë ditë për këtë Perëndis. Ai do të gjykojë në mes tyre ata që kanë besuar dhe punuar veprat e mira, do të gjenden në kopshtet e dhuntive. E ata që nuk besojnë dhe i përgënjeshtrojnë ajetet tona për ta ka dënin të poshtruar. Dhe ata që kanë emiruar në rrugën e Perëndis e kanë rënë dëshmor apo kanë vdekur, me siguri do t'i furnizojë Perëndia me shpërblim të mirë. Dhe me të vërtetë, Perëndia është furnizuesi dhuruesi më i mirë. Ai do t'i shpjegojë ata me vendin ku me të vërtetë do të jenë të kënaqur. Perëndia me të vërtetë është i plotëdijshëm dhe i butë. Po, kështu është kjo. Kush dënon aq sa është dëmtuar ai me të, e pastaj përsëri bëhet zullum atij, Perëndia me siguri do ta ndihmojë atë. Me të vërtetë, Perëndia është kryesi i mëkateve dhe falës. Po, kështu është kjo. Perëndia, me të vërtetë, e shtje natën në ditë, e ditën në natë ndëron gjatësinë në mes tyre, dhe Perëndia i dëgjon dhe i sheh të gjitha. Po, kështu është kjo. Që Perëndia, me të vërtetë, është ai që ekziston e që të gjitha ato që ata i adhurojnë përpos tij janë të paekzistueshme. Dhe, padyshim, Perëndia është i lartësuar dhe i madh. A nuk sheh ti se Perëndia e lëshon shiun nga qielli e toka gjelbërohet? Me të vërtetë, Perëndia është i butë dhe i dijshëm për çdo gjë. Te tija janë gjithçka ka në qiell dhe gjithçka në tokë. Me të vërtetë, Perëndia nuk ka nevojë për asgjë, dhe vetëm ai është i denjë për falënderim. A nuk sheh ti se Perëndia, me të vërtetë, ka bërë për ju ato që janë në tokë? Dhe anijen që lundron nëpër det me urdhërin e tij. Dhe ai mban qiellin që të mos bie në tokë, vetëm me lejen e tij. Me të vërtetë, Perëndia është i butë dhe mëshirues për njerëzit. Ai ju jep jetë dhe pastaj do t'ju bëjë të vdekur e pastaj do t'ju ringjall. Me të vërtetë, njeriu mohues është ju mirënjohës. Na, për çdo popull kemi hartuar dispozita fetare e ata shkojnë sipas tyre dhe mos lejo kursesi që të bëjnë polemik me ty për atë çështje. Dhe thirriti ata te Zoti yt. Ti, me të vërtetë, je në rrugën e drejtë. Nëse ata grindën me ty, thua ju, Perëndia di më së miri atë që e punoni ju. Perëndia do të gjykojë në mes jush në ditën e Kiametit për konfliktet që keni pasur. A nuk din ti se Perëndis i është e njohur çdo gjë që gjendet në qiell në tokë? Të gjitha këto janë shënuar në libër. Me të vërtetë, të gjitha këto për Perëndin janë lehtë dhe adhurojnë përpos Perëndis atë të cilën ai nuk u ka dërguar atyre asnjë argument dhe për atë që ata nuk kanë kurfar dijenje. Zullumçarët nuk kanë kurfar ndihmësi. Kur t'ju lexohen atyre ajetet tona të qarta, ti do të vëresh në fytyrat e atyre që nuk besojnë, pa kënaqësinë e madhe, ata duan të vërsulën ndaj atyre që i lexojnë ajetet tona. Thuaj, a doni t'ju tregoj juve se çka është më e keqe se ajo? Zjarri. Perëndia u ka premtuar atyre që nuk besojnë. Sa vendbani më shëmtuar që është ai. O njerëz, janë një shembull e dëgjojeni ata të cilët përpos Perëndis i adhuroni ju nuk mund të krijojnë kursesi asnjë mizë, madje edhe nëse të bëhen për këtë krijimin e mizës. Nëse miza u merr atyre diçka, nuk do të mund ta marrin ata nga ajo. I dobët është adhuruesi i tjetërkujt pos Perëndis, por edhe i adhuruari pos Perëndis. Ata nuk e njohin Perëndin sa duhet, e Perëndia, me të vërtetë, është i fortë dhe i fuqishëm. Perëndia i zgjedh pejgamberët nga engjëjt dhe njerëzit, me të vërtetë, Perëndia i dëgjon dhe i sheh të gjitha. Ai di çka para tyre dhe çka pas tyre, dhe te Perëndia kthehen të gjitha gjërat. O besimtar, bëni ruçu, bëni sejdë, adhuroni Zotin tuaj dhe punoni veprat e mira për të arritur shpëtimin. Dhe luftoni në rrugën e Perëndis ashtu si duhet luftuar. Ai ju ka zgjedhë dhe nuk ju ka bërë juve në fe kurfar vështirësie, ashtu si ka qenë në fen e babës suaj, Ibrahimit. Ai Perëndia ju ka quajtur musliman qysh më parë, por edhe në këtë Kurani që pejgamberi të jetë dëshmitari juaj dhe që ju të jeni dëshmitar të njerëzve tjerë. Andaj, faleni namazin dhe jepni zeqatin dhe mbështetuni te Perëndia. Ai është mbrojtësi juaj. Sa mbrojtës dhe ndihmës i mrekullueshëm është ai.